A i nxiti të rinjtë në protestën e Klodian Rashës, Meta paralajmëron një tjetër protest. Nëse do të ketë manifestim nga presidenti, do të jetë manifestimi fundit kundër dhunës, për të dhënë fund regjimit të dhunshëm ndaj të drejtave të qytetarëve shqiptar. Në konferencën e përbashkët të zhvilluar ditën e sotme mes presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani dhe presidentit të Shqipërisë Ilir Meta, kreu i shtetit shqiptar, është përgjigjur lidhur me akuzat që kryeministri Edi Rama i drejton atij për organizimin e protestave të zhvilluara ditët e fundit për vrasjen e Klodian Rashës. Meta i cilësoi si skenime dhe maskarada akuzat e Ramës, ndërsa theksoi se në rast se do të ketë një tjetër manifestim të thirrur nga presidenti, ai do të jetë i fundit që do të jap fund regjimit të dhunës. Qytetarët e Shqipërisë dinë shumë mirë se nuk ka në krye të shtetit një tinzar dhe as palaço. Kanë një president që kur e thot një fjalë e çon deri në fund. Ka bërë manifestim me mimoza model. Presidenti ka bërë një thirrje popullit dhe populli ka qenë aty. Kreu i shtetit nuk merret me maskarada të tilla. Me maskarada të tilla bashkohen me organizatat e huaja që dënojnë dhunën dhe intimidimin madje edhe ndaj mediave. Solidarizohem me UNICEF dhe të gjitha organizatat që shprehin shqetësimin për dhunën ndaj të miturve. Nëse do të ketë manifestim nga presidenti, do të jetë manifestimi fundit kundër dhunës, për të dhënë fund regjimit të dhunshëm ndaj të drejtave të qytetarëve shqiptar. Buxheti duhet të reflektohet, sepse është katastrofike. Nuk mbështeten me buxhetin e ri as qytetarët dhe as bizneset. Mos harojmë se më shumë se 50.000 qytetarë kanë humbur punën gjatë pandemisë dhe të mos ikin edhe këta. Duhet të mos dyfishohen pagesat ndaj koncensioneve. Qeveria të reflektojë që të zbutet frustrimi shoqëror sepse nuk i shërben stabilitetit të vendit, ka deklaruar Meta.